Shumë, shumë. Ja, shum. Nuk ta bjerë gjinë, ja, unë mund të më gra, ofer. Po, po vjena nëjë. Vjena nëjë, në e në drejtë. Po, po. Ku të fajtë shofë, në e ka rrugë. Në bini dhe. O, të vejtë zoti. Sta shkëthet në komaj. Më të rrishtë. Si ata plest. Qa që erë? Dhe si miro. Jo, dimi grobë, më të kalëzaj. Ti sa s'ka në rakit? Qa ka dertë? Kjo ish me motorë rraburu mirë. Po, meci. Te ki pa burë. Kjo në burë me dvojtë të shtu që ja bëshim. Po që dhe ti bëshim në motorë. A kini në sharej tru, ajo? Hadë njo me skills ati e ndrit diçka të këshin që shfar skills ove ki. A ma ti shosh shorëcet e, një reklam të abojmë qëtu në video. O, dur të kolmani ta. Bajsh edhe që në gjëve. Gjëve. Kushtë ka bleri ti bjen? E ndrit shok. A do me dalë ti në vlog? Shumë shpejt vjen avaj me të shok. Qësë jemi nemi? Qësë jemi nemi? Qësë? Për i me e ko? Për shurë, se ke punë, ej? Kuj e ke topi, në të kisha skillë. Unë e me i operum për futbolit. Së kom lidhe me futbol dheq. Që që shi i ta? Që ta që ta kafe? Që ta që? Që ta që? Që ta që? A je fans? O. I dyve, apo? I e ndritit ma shumë se jam e aqysh. I dy, e. Bravo, bravo. Bravo. Bravo, tash me të klajt përgjigjit të sakë me të përzon për i mahalë. Hamza. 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 Ndrët, në një njërë shurëcët. Të ndërruar shurëcët. Prom. 4 parë që si me vitu 5 euro. A, e ti. E ti. Jo, ka zu prom dhe në shtimë asë. Qëka e kjo? Sa e nga që i ku? Qëka parë ta? Po. Me, qëka? Në atë sen. Det. A i ti që kështu analistika tuja ta? Kret, kret. Ani? A u përfasun? Kishin e u... E mos me pas, mos me pas sponsora nga teci. Të vërdej, shu që rezistroni. Linku në këtë në description. E banderi, e banderi më si shkon aty shumë topi i shku kohë. E kanë qyrë, ka gjë po, ba? Jene 2300-400 që shumë. Kur hina une, pashtu e fitu një me minigran që e fitove. Po. Dhe të tëre hina. Fitove në të isha konë të cilu. O kop, o kop. Isha Marcelon. Allah ke kërë dhe në njëllë. Dhe ma shpejta që të rrë. Një të tjetë për të më. Për të rrët. Pret, pret. Kupa botërore të ndërrua shikues. Lunës e...
Zlepšam se. Če tri vjet kume jem stafetko. Jego ti na uvru. Aj, druma, jego ti šo. Če ti dva žurki jem? Zujem. Bravo. Don dar var şu kuvas ne çeşti ki? Do you choke him with me? Part one. Hey, hey. Çama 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 Majte, ne, ti! Evo si šakli! Gdje špet, op! Kada ne se se nuke škeraj to, gdje se to tje, kaj me kruj, to je! Če je pštil ćeš tu? Če je pštil ćeš tu? Če je tu ljujt? Opet će si ljujna? Što ju pa hatjet, a mu imet pošliš nisu? A je ki nejfitorat mira jo? Champion. Shkofit më halë qëtua? Jo, që... Jo, po... Po, që më kupen? Po që ta shko këtu kup? Sko dhe e tam... A të ka dalë s'kini rria? Po, dhe di i kom marë. Që shki marë ki ble, a? Jo, i kom... Kanë qëllu. E sa bën një me ble? Ska me ble që të s'kina. Shka më vështë se të lë fjet, atin... 20 diamant, kësë... Skinë sinë edhe të në vizionë. Bra. Qa do në me mbaru ma vonë në Fortnite? Ju shkruni aty diçka që kini qef na me ndresh, mundë me ndresh edhe një qytet vogël. Qytet. Jo fort shpijat maja, po nëse mundë më mbledhë 4 nëse mundë më mbledhë 4 vetë, edhe me bo në i qytet diku 50 shpija në to. Edhe qatë qytet shkrujni emnin, që shpija në gjitë emnin qatë i qytetit, qytetit drunit që dëna me bo me drun. E që e bjën single card, vesh një letera? Single card, po. Vesh një letera? Vesh një eki. Po, për në të kësime. E pse më me ci, për shembull, po shkrej qyre një qëto. Pre, qka ta është me këshiro, pe që të japet? Gjim Kosti Vi që shke kloni? Sko vend. Se so vend, bërë me hi? 30. 30, ta? Iparë jam. Që është iparë, që e ideali që ke pa te? Qyre, është atë mika të 163, po du të më bërë refresh, që për shabë. Mos haroni Hamzen me për cilë në? Instagram. H-A-M-M-Z-A. Që e këshirë një, përshani, që e këshirë një. Që shtu, GG man, Vittoria, Vittoria, Belgjika, let's go! Për Belgjikin është tash për kubët rrëra, më kubët pas ka me t'hup me Fransën. Gjitha, si t'hup. Koni me ka me t'hup. Ama që i së followa i kishtë tash? 198 po t'përcilin, 52 e t'u i përcil, adhe t'i shqyjim tash edhe... Do t'me t'a ndresh këtë... Këtë Instagram me ta bo me numër se mos po t'blokon. Ja, mos t'blokon. Nëllë që i koni të i për cilë? Ninjën, Chelsin, Fortnite-in, Marshmallow, DJ-cin, të sëmbyth, Antonio Griezmann, Moraten,
Eden Hazard. Veç du mi u thonë faleminderit që po më përkronin në ato video të sponsorizume që jonë se një me sërëzisht po më dimoni shumë nuk e dini. Unë këmë thonë se ku me bu një video mi u tregu sa po më dimoni se edhe e ndriti dhe prom kur ka bo live stream e ka qit analistikat e YouTube sa po fiton edhe nështa shumë kujne i ka dhim të kryt kur i ka po se sa pak po fitojmë na në gjurë Shqipe po kena fat që ju ndalë qëta sponsora edhe me po më smi pas na qëta sponsora unë zdi ku i kësha po marrë vullnetin zdi ku i kësha po marrë vullnetin unë me bo këto video se na ndimojnë shumë tepër ekstrem se shpejti kena me ardhë me Hamzër dhe me Ndritin me këta youtubera tjera në për qytetit kur në një ju edhe se shpejti peqelim unë e Hamzër një shop ku kena mi pas majitat tonat mijat edhe të Hamzës edhe kom ju thonë ku mundën mi porosit edhe kur mundën mi porosit edhe një ide shumë të madhe shumë kur e qeli shopin ideja shumë e madhe vjen se kini mu knaqe dhe ju shihim video në arshme jeni matë maj bëmë një follow në Instagram bëmë një follow në Instagram shihim tumë